dhe tigër. Oh, Luja na ki punë me dhe Zvicrës. Oh, Vasil. O, hajde tigër, mirë se erdhe te Oh, kompania Atdheu. mirë Punëtori se ma i ti- miri, ko ke vesh, ko ke bo pedant. Tash, E të bo shahorin, e mara Astrit Saliu, të kom thonën e kur t'ja nisi me kom punu te kompania Atdheu, kom u duk zotni, kom u bo zotni se bolci ma ki hek fasadin, po mo me fasada, me fasadin ma ki thesari, hek morë prej ku durve, po visi, gjithë bardhë. visi me mujt me ma hek edhe tutën shëtë si, o, u fa, nuk, po, po, punon, po, të Tuta shtura t'jeke disysh. me kalimin e kohës se tonin atu si ti, po që sot Po alo thonë gjallë fillim jeni. tutësh, atër mo, Vetëm fillimi tutësh. është. Po, u fa, Kështu që Po Astrit jam bo zotni, se sot nga ki prunë në Zvicër, në Zürich, në Flughafen, jo Flughafen veç sot, Zürich. po prej sotit çdo ditë ki me ardhë në Zvicër se dy herë në ditë na bjen me ardhë sepse transportin e bojmë prej Cyrihut, avioni është para dite dhe është mas dite, kështu që njërin avion patjetër që duhet me nxanë. Do më thonë, që ka gjenozë, shka i kena na i bim prej Zürichit me Prej fluturu për krejt Kosovë. Evropës, do me thonë i dorëzojnë në Cyrih që mu bo transporti sa ma i shpejt. Do më thonë, sa ma shpejt na ja uqojmë të familjet Sa më shpejt brenda ditës do të me arrit trupi në në vendlindje. vendlindje. Do më thonë, i qojmë me kompanin Atdheu, i qojmë në Atdhe, Në Atdhej. ama gjenozë, mos o mo keq. Po, ku, jam, veç diçka me të vetun e ty, Astrit, e, gjenozja, a mos tutet prej aeroplanit kur dridhet? Ja, nuk tutet. S'tutet. Ata që ka tuten e lojnë amanet për mi qu me makina, ata që ka nuk tuten na i transportojnë me avion. I transportojnë me, po se jo, që është budallak me vetë qështu, amo, i keni do që thujnë, o vallaj, s'hypin ballon veç i dekun, atin që thujnë, a? E, që ta thash, ma menoj. Ka shumë prej atyne, pro është amaneti udhëtimi i fundit. Qyre, që duhet me bo. Astrit Salihu, ti ma ki hek fasadin, po shqetut, ishallah ma hek, amo respekt për ty, bo se qyre këto punë, nashta dikush bon hajgare me këtë punë, po kjo është punë e nëshme, kjo është punë serioze, kjo është punë si, o pasha zotën, ma Astrit Salihu, ndash, o, ndash ashtu, ndash kështu, pa hyp që tu të ti, e me shku për Qare Kosovë, s'kem, sot qare ose s'kena, nesër. bile na diaspora, sa ti që po rrim kështu, ma shlirë, pa hyp që tu, pa e thirë kompanina dheun, zotri Astrit Saliun me numër 01 70 844 3479, transport gjenoze, ta kryn gjenozën për marak zotit, ta hojnë gulloshin Kosovë që aty 3 ditë edhe Qysh tu ka jek mistria prej dore, tu jeket edhe tuta, kështu që prej nesrit duhet me fillu. Prej nesrit më janë nisë. Prej nesrit je vetëm. Do me thonë, prej krejt Evropës në Zürich Flughafen, i shesim ballon, gëzuar viti ri, shkëlqen bredhi me stoli edhe për Kosovë, apo? Deri në Prishtinë, prej Prishtinë ekipi e pret arkivolin edhe dorëzon deri tek familja. Po, zoti ju losh nosh, zoti i losh nosh krejt, ata ishallah s'bohen lazëm për neve, po kur të bohen lazëm, që tu jena për ta. Inshallah. Ai, hajde një mamër se po Vazhdojna. tutna ka pak. Hajde bërse një mamër asin. Një mamër ka pak se po tutna. O, fa, no. Hajde bismillah, bismillah. O, fa, bismillah, bismillah, bismillah. Ha, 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 ha.